5 emision ku mund të ndiqni informacionet e ndryshme në televizionin Festina. Çdo të shtunë në 20:20 na keni në emisionin 05. Mund të na ndiqni edhe në YouTube dhe në Facebook. Bit Power, të ndrëgjendjen, të ndrëgmendjen. Përshëndetje shikues të nderuar të emisionin 05 dhe të televizionin Festina. Ja ku po takojmë edhe këtë të shtunë së bashku. Dhe krejmë fillim të emisionit, vlenë cikë se realizimin e emisionit tonë mund të mpia Pit Power, restorant bifurkacioni dhe de facto i cili për kujdeset për dukjen tonë gjdo emision. Jullë ka vazhdojmë informacionin e fort që kemi përgaditur për këtë javë, është këngëtarja Albulena Ukaj e cila ka publikuar projektin e saj më tri muzikur në bashkëpunim me këngëtarin Kushtrim Tahiri. Ky projekt është këngë dasmash dhe është realizuar edhe në mënyrë vizuale. Është publikuar në kanalin e M Production, ky produksion i cili edhe realizoi videoklipin dhe po pëlqejt mjaft shumë nga dhëruesit e të dy artistëve. Në vazhdim e përcjellim një sekvencë të shkurtër. Kur të kenoni nusën, ja boni me dje. Publikohet kënga e re Sinan Hoxhës. Këngëtari shqiptar vjen me një projekt të ri dhe me një videoklip plot femra sekse. Në vazhdim e ndjekim këngën e re nga Sinan Hoxha. E ku mi shoqen tem nuk e lin babam, me dalë dhe me pi nuk e lin babam. Ja një ullë Redona Zife njëhet për blirje e mjaftu kushtueshme. Ajo së fund me ka ndonë me fonsat e saj që është bërë me Mercedes G-Class. Nërsa sa i përket onës profesionale, Loredona ka publikuar projektin më të ri o Diga në bashkëpunim me Mozek. Leta ndjekëm. O Diga ka në shalën në shmezin, no Diga gip një alo së mvik, Origina is it all fake. Publikohet projekti i ri nga Nil B dhe Amar. Felloni mban titullin ky projekt i cili është publikuar para pak dite në kanalin YouTube. E vlen cikët se ky është projekti i parë profesional nga reperi Amar, i cili premton shumë në skenën muzikore. Ndërsa nga Nil B ky sa i përket vitit 2021 është projekti i katërt dhe i cili po rezulton të jetë mjaft i suksesshëm. Në vazhdim me përcjellim Felloni nga Nil B dhe Amar. Jo, gjithë si zemra nuk janë okej, jo. Kur po dojnë me kumbej, jo. Ato nuk mundën me kumbej. Buta publikan projektin e ri. Reperi Feriza Jase, Betem Januzi, njërë si Buta, para pak dite ka publikuar projektin e ti më tri muzikor me titull Posht Nalt. Ky projekt vje pas suksesit të madhë që kishte me projektin e para fundit, projektin Policin. Dim se Buta është i veçan në stilin e ti edhe në këtë projekt erdhe njëjtë si çdo herë tjetër, por me një stil të veçantë dhe e ndjekim Posht Nalt në vazhdim. Posht, prake tukën me budh që u nalt. Tani ullu pra posht, ullu posht, prake tukën me budh. Pas këtëre informacioneve që kishim përgaditur, tani është koha të ndjekim intervistën që ka përgaditur Exoni me Kinze. Bit Power, të ndrëgjendjen, të ndrëgmendjen. Me qdoqër ashtu si që dhe kemi paralemruar, tashme jemi këtë të pjesa e dyta emisionit, të pjesa intervjistës dhe krejmë fillim sezonit ne e intervjistat i kemi filluar me një roker shumë famë shumë të qytetit tonë Ferizaj, rokerin Velisaitin, ndërsa pas 34 emisioneve dhe në emisionin e fundit për sezonin e parë, kam këtu tëftuar një reper vërtit veçant, por ju nga qyteti Ferizajit, Kenze. Përshëndetje, Kenze. Përshëndetje, vëllo, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që erdhe, që pranove ftesën. Kenze, arsye pse të kam këtu, sot në emision është edhe projekti i fundit i jot i Maria, na tregon si erdhe ideja për komplet këtë projekt. Projekti ka fillu në studion Synchron Music, ku kom brumi i projektit, pastaj jena shku te Qeliku, e kena vazhdu kongën. Titulli Maria orë për i vijes melodike, dhe me thonë nuk ka kur gjë direkte me nëjë persona për nëjë shka, tjeshti ka orë dhe ashtë. Me për sputin u përkujdejt Lover Films, e ndriti jënë do djanë Mitrovicës shumë sukses shumë, për kongën u përkujdejt që këtë klipa, tekstin e këtë tjera t'i kënë kryone. Tregove që është bashkëpunim prasoj për këtë anës së muzikës me Qelik Lipën. Na trego për qarë arsive pasi që është i raport që artista nga Synchron Music e ndrojnë do shta producentin e studios, për qarë arsive këtë bashkëpunim e një studio tjetër muzikore. Po Qelik Lipën, si do mësë edhe komplet grupin e ty në këna dhe shëshnisi me gjithë grupe tjera se nuk këna atër mbejtje me kërkan. Po. Gjatë asoj periude e në kohën edhe të bo investime tona në studion e re.
për mos më ngec projekti, për mos më mbet projekti jonash, i nashku i kena krytë tash në shpëtonë ndjen edhe atë, edhe ka përfunduar atë projekti. Domethënë projekti tashmë janë komplet në sinkron music. A do të thotë kjo që projekti Maria është që fillon dhe është në studio sinkronit e mandej? Po, Brumi Kongu su bën sinkron, komplet, veç mixi, incizimi, mixi dhe masteri u krytë të Çeliku. Sa je i knaqur me sa i përket anës profesionale po flasa, ke vrej ndonjë ndryshim apo diçka apo jo? Ka ona e muzikës edhe qyshniet muzika është komplet mirë. Po, do të thotë Çeliku po vret edhe me sukseset që pikon. Po, ka sukses edhe me projekte të tjera të artistëve të tjerë. Na tregu Kenze, a është kjo Maria ndoshta për shkaku që i sezonës verore, se edhin që ndoshta jeni mësu me të po ty me projekte pak ma trona, përveç projektit për ty, po që do fulin pak ma vonë me projektin për ty? Po, Maria u kun tash... Me përshtot verës, apo? Po, në varët tash edhe njeri nuk kanë njëjtë ndimë, njëjtë në verë, apo të ndrën edhe emocionalisht, ndrën edhe si tip. Po, qashtu orë puna, kongës unë, u dollë mirë, unë i mirë, pëse mës me plasu unë tregë, pëse mës me qitë? Ka posë, ka rezultu realisht e mjaftë e sukseshme, ti e ke fritë të sukses, apo? Qyre, për neve artistat, kur nuk është bëllë, kur nuk e natë knastë. Po, dere natë pikën sa neve në knastë për me posë motiv me vazhdu ma përpora ka i cëmishën. Do të thëti i knaqër edhe me këtë pritshmëri që ka pasë këtë? Po, mërë, po, se cilën, konga e kishë së është kryesoria unë i mirë, e kam priton mirë, po, që është kryesoria. Jo si Studio Sinkron Music keni paralemru një correction zete në tregua, pas Maris, Kenzi, a do ketë edhe projekte tjera, që ka janë planet për këtë verë? Artistat e sinkronit veç më si vetë në isajnë tjetër se a ko projekte, a s'ko për ata, po djetë, po ko shumë projekte si për meje, si për Nushi, si për Orit, Bile Nushi, ka me plasu pjesën e por të albumit, Orit që ta shë qëtë kongën e vetë, ata sy, po në këtë javë, dhe me thonë me projekte na nuk nolëm. Po soj përket, për ty si solo artist, cili do jetë projekte i rodhës, ashtë me ndu, apo... Koshën projekte e cila ale nuk u finalizu, jenë komplet koshën demo, po ale nuk dijet ale cila është. Po thu që koshën demo? Koshën projekte, në studijet e na koshën projekte. A po është e vështirë për shembull me bo për zgjedhjen cili projekt në cilën kuse, kur i ki për shembull 20 ose 30 demo në studijet, ndoshta gjithmonë se cila të pëlqejnë ma shumë se tjetra? Po për fatë zotit na kanë qëllu edhe bashkëpunëtorë shumë profesionist, na nuk jena asë një unë i vetjak për tjetrin në gjithë pëmenimin e se cilët, edhe bina dakord për se cilin projekt, që e nga ka një mu mas shumë ti. Po e shohë se gjatë gjithë intervjisës ndoshta për përmend shumë edhe sinkronin, edhe është ajo lidhja vërtet shumë e sinqert. Po na e nga si një familje, vlo. Artistave, nga trego, a ka mundësi për shembull me folja edhe për label atjet, qyshishe, a janë reolje ndoshta raportet qyshien, se so po mëj me kuptuane, janë me të vërtet raportet shumë mira, se e rinë që edhe arin kër e kemi posë intervjisë, ka posë shumë, ka full për juve që tre kalon i mirë edhe në studio dhe krejt, a me ndonë se edhe label atjerë kanë të njëjtat përdinime? Valoj, së përdi i tash. Se di që ke vizitu ndoshta dhe studio tjera, të regove që edhe te Çeliku ke bashkëpunu? Po, qërë na nuk hina deri atë pikë sa mi këshyrë që kanë raportet, na i këshyrëm raportet tu, na i këshyrëm që shëjtësëm na si grupë për tjera, vish, ka ona profesionale me tjetër që ka nuk mirëm, apo këpëtan? Po që shtot një fjole urë që a koshpia ka zënë fëminja. Po tu i për cilëm profesionalisht, prej reperav 3 me të pyte, a i ke probleme full me emra për shambull kush është ndoshta prej reperav 3 që po të pëlqen ma shumë? Ore. Jashta sinkronit. E jashta sinkronit, zdi qatë të mëllë. Nuk është ndo një artes nuk i kështë vequ? Zdi që thëmë dhe këtë. Regull Kenze, tashme ne kemi edhe rubrikën Tregojt Vërtetën, ku kalion të ajo rubrike me njëherë pasë blokët e marketingut. Pit Power, të ndrëm gjendjen, të ndrëm mendjen. Me qdoshur pas blokët e marketingut e kthejemi të intervista dhe tashme para se të kalion të rubrika Tregojt Vërtetën, kanë zbojmë gzuar me pion Pit Power. Kenze, këtu e ke disa pyte që i kam përgatit për ty, gjosh pe i tyre nëse mund është mi tërheke. A e në qëtu ato djekës të? Qa tu? Ajde. Klava po film. Kjo i bjana me shku me performu në klava, me shku me pi? Me pi. Me shku me pi, ja, film. Film, ma shumë e zgjë dhe filmin me najtë shpi, ja mu inspiru në esense me shku në klava me busja. A po thu që këtyrë ndështë ta film shumë, cili është filmi fundit apo diqka? Inception është që e lunë Leonardo DiCaprio. Këtove ma. Qa të ape?
Buta apo Getenia. Po për mu janë dy të artista sukseshëm në tregun muzikor të muzikës tonë shqiptare. Po nëse është fjalla me cilin kështë bashkëpunu, me cilin prej tyre është ma të përshtatshëm ndoshta? Po e kësha bu me Getenia. Me Getenia, për çfarë arsye? Mendojmë vetë që përshtot një profesionalisht ma shumë? Po edhe nëse, e këshyrën prej fillimi Getenia dhe më ka e përkroje, cilin mund edhe me përshëndet, në ka e përkroje këtë artista aftëri. Kështu që një aktu si feedback edhe për neve, kësha bu edhe një bashkëpunim me Getenia. Në regullë, ndoshta, po e realisht është e padyshim se do ishte një projekt shumë i sukseshëm. Pa, po, na pa sukseshëm bojmë, kështë gjysma jote tjetër. Gjysma jote tjetër janë krejt kitë njerës që më kam përkro për ditës të porë, kitë njerës që vazhdojme më përkro, edhe kitë njerës që mushin më të e për me vazhdu për pora. Në thotë, je gjithmonë falenderus. Jam gjithmonë falenderus, mas por i Zotit, nalë familjes, bashkëpunëtore dhe kitë njerës që më përkrojnë. Kitë njerës që kanë arritë me më përruptë. Êshtë e mirë kjo. Në lidhja apo single? Momental jeftë. Ja, single. Single? Single, single. Në regullë do të thotë gjitha kamra që po e shurë një intervjistë, mund me shku lirefë. Për çka? Për lidhje, lidhje dhe qka do tjetër? Për qka do tjetër, anës. Për lidhje së disa thëmë. Bjonda apo Bruna? Për tash këtë në varët. Bruna më pëlqen ma shumë, për edhe nëse i lujnë flak bot, Bjonda apo të njëjtë në gjelë. A për bjëndë shtë? Do të thotë me cilën do, një notë pas këtë onte. Te femna të losë bërë me zgjelë, kur është e bukur, se Zotë vetë ka thonë femna është personi ma i butë në këtë botë. Shqy të femna të zgjelë me zgjelë, këtë femna të në bukra. Pajtohem. A pajtohesh? Pajtohem, plëtsisht. 3, 4, 5, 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 Përfulli për vete, nuk e kum po kur si zgjedhje fomën për me posë sukses në lidhje me femna. Përden, kur nuk kum posë fomë, kur gjë nuk kum posë kur farë ngecin këtë farë puna. Përden. Po bile muna me thonë se tash foma më ka bo për një ndalu dhe sene, që mësme bo që akum bu ma herët. Pa do të datë kjo që ndoshta foma po të ngën se saj përket i jetës private i personale? Po ju që po bëngën për vorët për tipit, për karakterit personit, dykur shko qef me pranu, me zgjedhë fomën, me po të obligush me fomën për me po sukses një dhe me fama, po të në se kom po atëse, në kom po që më konë ma karakter, du të më konë në punën e muzikës. Po do të thotë, te kjo pjesa private, i e shumë i rezervuar? Po, nuk kam qef me fujë për sene sekrete për punë personale private, nuk kam qef mi shpallu para publikut kërë. Në regullë kjo, po du mu lidhe dhe të një pytje tjetër, ta shë rubrikën të regullet vërtetën e përfundu shumë shpejt, po dhe shta me t'i bojë diso pytje për shembol, so ka qenë e vështirë për ty një reper me dhe për tu prej Mitrovicës, edhe pse dim që nuk i reperi, por ndoshta se ka edhe shumë repira tjetë, edhe po prej generatës tone, realisht je i pari. So ka qenë e vështi pjo me depërtu edhe me hipu që shumë tregun tun edhe me kalu të një label shumë i sukses shumë së fundmi, ndoshta prej labelave më të sukses shumë. Më të sukses shumë tani për moment. Jo, ndër labelave më të sukses shumë, po më i sukses shumë. Po ashtë. Po nuk është qëre me pun edhe me bindje mund është me arritë të sen. Në është për dikë në kismet me erët, për dikë në kismet me vonë, po e di që nëse vazhdo me punu të njëtën, dikur ka me të shpagu. Që shë kom thonë qdo intervjista dhe e kom dërmen me thonë qdo intervjista është me vishë më sënalni, kitë artista që amire me muzikë vishë më sënalni, vishë letë punu i se gjithë kujna ka me orë vokti vetë. Po dhe shta mund të lidhë ajo pjesa si kjo orte te kontakti për herë të porë për me hinë sinkron apo me kënë ka qenë? Mas pori kontakti jam i porë o konë me Nushën. Ma herët i nakon të njuftë në Instagramin, nakon follow shtë, unë e kom në atë ku që të shafristojla. Edhe pas taj ju në aron kontakt me Nushën, ju më ordina njuftu. Me takin po që kom bu në studio, më njësin familje temë, që aja ma ka jepat atë bindin andinën me vazhdu për pora. Jam bo më shumë se një vetë nëse nuk a bëjt që je pjese. Po, në maj e bo një nëse të ofruhëm do një mundësi tjetër prej labelave tjerë, pasi që din që ka dhe labelave tjerë. Po, në i kom pos mundësijat para se me një sinkron. Mi 3-4 labela tjerë në konë... Që të kam boftis? Po, më kam boftis. Po, zhidhe jam më konë kjo. Edhe do të thotë... Jo, që kom refuzu në atë aspektin e kesh, më bo... Po, nuk e ke po të arsyshme për... Po, unë e kom po me stil temin, e kom po që shtu muna me bo, se më vorët, se cili label i ka regullat e vita, i ka ato... Që thujnë...
teket e veta, ato mu nuk më pëlqejnë si person, si karakter që jam, e kom po të arsyshme mu bo me vazhdu me këtë grëp edhe janë ma i knasht e tjerë. Zëmë thonë, nuk kam nevoj për mundësi tjera se i kom posë edhe pa i këtë. Kanë zënë e di që së herë që e postuj me lojme për labelin Synchron, janë shponsat e ndoshta më të flakë, ndoshta po e thëmë këta, jo ndoshta për janë fonsat shumë të flakë edhe gjithë mund, ndoshta më shkrujnë edhe mu, ako me posë ori bashkëpunim tjetër me Kenzin, pasi që ori në kemi edhe këto, ndoshta me të pyty, ako me posë bashkëpunim tjetër veç prej juve dëve. Po më kam me posë veç për me e nushit, veç për me e nushit e orit, kam me posë bashkëpuninim plakë. Momentalisht, a është me ndumë ndë një ideja për diqka, se di që jeni si familje? Na kena shumë projekte veç me orin, apo këptan kena shumë demo. Po tash, kur të shumë na të arsyshme, komplet edhe menajmin, dhe grupi, kur të shumë arsyshme... Po për hotër fonsa, do shta me të pita ko diqka? Ko mëre që s'ko, gjithë shka ko. Të në tjenë. Gjithë shka. Kur thush gjithë shka, na të rego pro projekti i Rodhës, që kur dhe që tjetë, a do jetë hip-hop apo për dash një bashkën e me orin? Hip-hop e lojnë. Hip-hop, pa. Në regull, pra projektin e Rodhës me orin e presim hip-hop, full hip-hop. Pa, full hip-hop. Që është në që shakën anis fillim. Po, Kenz, falënderit shumë që pranullë e ftesën. Falënderit është juve për ftesën. Ju urej sukses në emision edhe... Shihem vjen sezonin e dytë. Kismet. Falënderit shumë. Me qdoshur ishte kjo e tëra që kemi përgaditur për këtë emision dhe vlenë cikët këtë i fund të emisionit se është emisioni fundit për sezonën e parë dhe kjo emision nuk do ishte i mundur të realizuat pa mbështetjen tonë më të madhe të sponsorit Pit Power. Shihemi në shtator. Pit Power, të ndron gjendjen, të ndron mendjen.